Bora e rënë një ditë më parë në rajonin juglindor, duke se nuk ka sjell probleme në akset nacionale dhe ato dytësore, por jo brenda në qytet, qoftë në qytetin e Korçës, ashtu edhe në qytetin e Pogradecit. Vetë prefekti i qarkut të Korçës, Doris Pirollari, u ka tërhequr vëmendjen instancave vendore të mirëmbajtjes dhe pastrimit të qytetit, që nuk kanë marrë masat e duhura qoftë në Korçë, ashtu edhe në Pogradec, për të pastruar trotuarët dhe rrugët duke mundësuar kalimin sa më lehtësishëm të banorëve. Sipas prefektit, Korça dhe Pogradeci bashkitë përkatëse duhet i kushtonin më shumë vëmendje pastrimit rrugëve nga bora dhe ngricat. Situata në qytetin e Korçës është problem, sidomos në orët e para të ditës, atje ku akulli është prezant jo vetëm në rrugë, por edhe në trotuare. Për Spirollarin, firmat kontraktore duhet të kishin bërë më shumë përgjegjësi punën e tyre për pastrimin e rrugëve. Rrugët nacionale janë tërësisht jo vetëm të hapura, por për të ecur normalisht makinat, pa asnjë problem. Unë ju bëj thirrje edhe sot, si edhe dje, njësive vendore të marrin të njëjtat masa që kanë marrë kompanitë që hapin akset rrugore të Korçës për Pogradec në Ersek. Nuk kanë marrë ato masa që u morën në rrugën nacionale. Në rrugica dhe atje ku është prom private, u takon qytetarëve ta bëjnë vetë zgjidhjen e tyre. Kurse në rrugët që qytetarët paguajnë taksën, bashkia duhet të përgjigjet. Kompanitë private, kompanitë që kanë lidhur kontratën, duhet i përgjigjen kontratës. Nga ana tjetër, vështirësia në lëvizje vërejt edhe tek kalimtarët, të cilët shprehin edhe shqetësimin e tyre për faktin se trotuaret janë të pushtuar nga akulli. Ata kanë kërkuar më shumë vëmendje për pastrimin e trotuarëve. Normale që duhet të merret një masë, sepse edhe jo vetëm neve, po dhe makinat, edhe këmbësorët, të gjithë kemi probleme me ecjen nga akulli. Ka ngrirë, që ati bëjmë, është dhe moti. Ka e më mirë, do t'i pasur, i thatë, bere që avesë, ka e vkeqë. Kjo pak a shumë është situata në qytetin e Korçës, për të cilin prefekti e ka ngritur këtë shqetësim, por nga ana tjetër e njëjta problematikë sipas prefektit, vjetre edhe në qytetin e Pogradecit.